Ndërtesa e qendrës Pëllumbat në Tiranë do të transformohen së shpejti në qendrën më të madhe të kurimit dhe asistencës për fëmijët e spektrit autik në rajon. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Arion Veliaj e bëri të ditur këtë nismë gjatë një vizite në Kopshtin Ylberi, të rikonstruktuar me kushte dhe standardet përkatëse. Bëhet shumë qefi që në të gjitha kopshtet e qendrës së Tiranës kemi vendosur hapësira të veçanta për fëmijët, sidomos spektrit autik edhe me sindromën Down. Me gjitha të ne adresojmë në nivel mikro. Kjo do thotë që ne bëjmë një mikro trajtim në kopshtet dhe në qendrat tona. Kështu që ne kemi vendosur që ish qendra Pëllumbat që i ka kaluar Bashkisë së Tiranës pranë ambasadës amerikane, ne do ta reinvestojmë si Bashkia e Tiranës, është një ndërtesë e rënuar siç ishte ky kopsht, në qendrën më të madhe të kurimit, të ndihmës dhe të asistencës për fëmijët e spektrit autik në Ballkan. Kjo nismë ka për qëllim përmirësimin e cilësisë së jetës për fëmijët me nevoja të veçanta. Përveç përpjekjeve për të avancuar aftësimin digjital për të fëmijëve dhe të rinjve, Kryebashkiaku Veliaj theksoi se synimi është që Tirana të bëhet qendra ekselencë për të gjithë rajonin në adresimin e sfidave për fëmijët e spektrit autik. Ashtu si piramida ka qenë qendra është sot qendra më e madhe e kodimit, ashtu duaj që dhe në aspektin social Tirana prapë të ketë qendrën më të madhe të ndihmës për fëmijët e spektrit autik, atyre me sindromën Down dhe gjithë nevojat e tjera të shëndetit mendor, sepse unë besoj fort që në kushtet ku jemi, ne ndoshta nuk ndihmojmë dot të gjithë njerëzit, po duhet patjetër ndihmojmë ata që kanë absolutisht nevojën më të madhe. Kryebashkiaku tha se ka pasur rekord aplikimesh për regjistrimin e fëmijëve në kopshtet dhe qertet e kryeqytetit, por sipas tij prioritet do të jenë familjet me ndihmë ekonomike.